سوريا النمل مكسة 93 فارجة. بسم الله الرحمن الرحيم. ما امرنا اللهوت تجيث مشير شميت مشير بلوتيت. تا سين. كتو يان فارجة تكورانيت تني ليبري تشارت ني اوذر فيسي dhe lajmi të mirë për besimtarët, të cilët falin namazin, ndajnë zeqatin dhe besojnë bindëshëm në jetën tjetër. Një mend, atyre që nuk besojnë në jetën tjetër, ne kemi bërë që të duken të bukura veprat e tyre, prandaj ata ecin verbërisht. Janë pikërisht ata që i pret dënimi i rënd dhe në jetën tjetër do të jenë më të humburit. Në të vërtet, ty, o Muhammed, po të shpalet Kurani nga ana e një të urti të gjithë dijshëm. Kujto kur Musaj i tha familjes e ti: unë pash një zjarë, do shkoj që t'ju sjell ndonjë lajm prej atje, ose t'ju sjell një ur zjarri për t'u ngrohur. Kur shkoj te zjarri, një zë e thiri: bekuar qoft kush është e zjarri dhe të gjithë engjëjt rreth ti, qoft i lavdëruar Allahu, Zoti i botëve. O Musa, jam unë, Allahu, i plot fuqishmi, i urti. Hidhe shkopin tënd. Kur e pa shkopin që po lëviste si gjarpër, a i iku me vrap e nuk u kthye prapa. O Musa, mos u frikso. Në të vërtet, të dërguarit e mi nuk friksohen në pranin time. Sa për ata që bëjnë keq, e pastaj të keqen e zëvendësojnë me vepër të mirë, unë jam vërtet falës dhe mëshirë plot. Fute dorën tënde brënda në gji dhe do të dal e bardhë pa kur farë së mundje. Kjo do të jetë njëra prej nëntë mrekullive që do t'i tregohen faraonit dhe popullit të tij. Vërtet, ata janë popull i pabindur. Por kur u erdhën atyre shenjat tona të dukshme, ata thanë: kjo është magji e qartë. Kështu, ata i mohuan ato padrejtësisht dhe me mendje madhësi, edhe pse shpirti i tyre i besonte për të vërteta. Pa shiko cili ka qenë fundi i shkatërrimtarve. Ne i dham Daudit dhe Sulejmanit dituri, dhe ata than: qoftë lavdëruar Allahu që na ka ngritur mbi shumicën e robërve të ti besimtar. Sulejmani e trashëgoj Daudin në misionin e ti profetik dhe tha: o populli im, neve na është mësuar gjuha e shpendve dhe na është dhën gjithçka. Kjo është vërtet dhunti e madhe. Para Sulejmanit u tubua ushtria e tij e përbër prej gjindeve, njerëzve dhe shpendëve, të gjithë radhitur në çeta të gatshme. Kur arritën në luginën e milingonave, një milingon tha: o milingona, hyni në banesa tuaja që të mos ju shkel Sulejmani dhe ushtria e tij duke mos ju parë. A i vuri buzën në gaz, duke qeshur me fjalet e saj, dhe tha: o Zoti im, më frymëzo që të jem mirë njohës për mirësit që ti më ke dhënë mua dhe prindërve të mi, dhe që të bëj vepra të mira, me të cilat ti do t'jesh i kënaqur. Më prano me mëshirën tënde në gjirin e robërve të tu të devotshëm. A i bëri kontrolin e shpendëve e tha: pse nuk e shoh pubëzën këtu? A nuk është e pranishme ajo? Nëse nuk do të më sjell arsyetim bindës, do ta dënoj me dënim të rënd, ose do ta therr. Nuk vonoi shumë e ajo erdhi dhe tha: kam marr vesh diçka që ti nuk e ke ditur dhe të kam sjell lajme të vërteta prej qytetit të Shebës. Kam parë një grua që sundonte popullin e atij qyteti. Ajo zotëronte çdo gjë dhe kishte një fron madhështor. Kam parë se ajo dhe populli i saj
adhuronin diellin e jo Allahun. Djalli u aparaqiste të bukura sjelljet e tyre, duke i larguar nga rruga e drejtë, prandaj nuk ishin të udhëzuar. Ata nuk i përuleshin në sejdë Allahut, i cili nxjerr gjithçka që është e fshehur në qiej dhe në tokë, dhe di çfarë fshihni ju dhe çfarë tregoni haptazi. Allahu është një. S'ka Zot të vërtet përveç ti, Zotit të arshit të madh. Sulejmani tha, do të shohim se a thua të vërtetën apo je gënjeshtar. Shko me këtë letër timen e qoju atyre. Pastaj, largohu pak nga ata dhe shiko cila do të jetë përgjigja e tyre. Mbretëresha e Shebës tha, o paria ime, mua më ka ardhur një letër fisnike. Ajo është nga Sulejmani dhe është me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Mos u madhështoni para meje dhe ejeni të përulur si besimtar. Ajo tha, o paria ime, më këshilloni se ç'duhet të bëj në këtë çështje. Unë nuk do të vendos asgjë pa ju. Ata than, ne jemi shumë të fort dhe luftëtar të guximshëm, por urdhri të takon ty, andaj mendo mirë se ç'do të urdhërosh. Ajo tha, një mend, kur mbretërit pushtojnë ndonjë vend banim, e rënojnë atë dhe e poshtërojnë parinë e tij. Kështu veprojnë ata. Tani do t'u dërgoj atyre një dhurat dhe do të shoh me se do të kthehen të deleguarit. Kur erdhën të deleguarit, Sulejmani tha, a mos doni të më ndihmoni me pasuri? Ajo që më ka dhënë Allahu është më e mirë nga ajo që ju ka dhënë juve, por ju gëzoheni me dhuratën tuaj. Kthehuni tek ata. Ne do të sjellim ushtri të cilën nuk do të mund ta përballojnë ata, dhe me siguri do t'i dëbojmë ata prej Shebës të poshtëruar dhe të përulur. Pastaj ai tha, o parësi, kush prej jush do të më sjell fronin e saj para se ata të vinë të dorëzuar? Njëri nga gjindet, i friti, tha, unë do të ta sjell ty para se të ngrihesh prej vendit. Unë për këtë jam i fuqishëm dhe i sigurt. Po ai që ishte i paisur me dijen e librit, tha, unë do të ta sjell ty sa çelë mbyll syt. Kur Sulejmani e pa të vendosur para ti, tha, kjo është nga dhuntit e Zotit tim, për të më provuar a jam mirënjohës apo mohues. Kush falenderon, e bën për të mirën e vetë, e kush mohon, ta di se Zoti im është i vetëmjaftueshëm dhe dhurues. Ndryshojeni edhe fronin e saj. Do të shohim se a do t'a vërë këtë apo jo. Kur erdhi ajo, i than, i till është froni yt? Ajo u përgjigj, duket sikur të ishte ai. Sulejmani tha, para saj na është dhënë dituria, dhe para saj i jemi nënshtruar Allahut. Atë, Belkisën, e kishte penguar nga Islami ajo që adhuronte në vend të Allahut, sepse ajo ishte nga populli mohues. Asaj i than të hynte në pallat. Kur e pa atë, ajo kujtoi se ishte ujë i thellë dhe përvoli fustanin te këmbët. Sulejmani i tha, ky pallat është i shtruar me xhama. Ajo tha, o Zoti im, me të vërtetë unë pas kam dëmtuar veten dhe tani bashkë me Sulejmanin i dorëzohem Allahut, Zotit të botëve. Ne i dërguam fisit të Themudit, vëllan e tij Salihun. Ai tha, adhuroni Allahun. Por ata u ndanë dy grupe që grindeshin midis tyre. Salihu tha, o populli im, përse ju e dëshironi të keqen para së mirës?
përse nuk kërkoni nga Allahu falje të gjunaheve që të mund të mëshiroheni? Ata than, ne kemi ogur të keq prej teje dhe atyre që janë me ty. Ai ju tha, e mira dhe e keqja është prej Allahut. Në të vërtet, ju jeni popull i vënë në sprov. Në qytet kishin qenë 90 që bënin nga tresa e nuk vinin në regull. Ata i than njëri tjetrit, betohuni në Allahun, se natën do të avrasim atë me gjithë familjen e ti. Pastaj do të themi të afërmve të ti, se ne nuk kemi qenë të pranishëm në zhdukjen e familjes e ti, dhe se po themi të vërtetën. Dhe kur disën një kurth, por ne u ngritëm një grack pa e ndjer ata. Tani shiko se si ka qenë fundi i ngatresave të tyre. Ne i shkatëruam ata të gjithë dhe popullin e tyre. Ja, shtëpitë e tyre të rënuara për shkak të këqijave që bënin. Sigurisht që këtu ka këshill për njerëzit që dinë. Ndërsa ata që kishin besuar dhe i friksoheshin Allahut, ne i shpëtuam. Kur luti, i tha popullit të vet, përse bëni vepra të mbrapshta e të turpshme, madje në sytë njëri tjetrit? Val, a mos ju u qaseni me epsh meshkujve në vend të femrave? Në të vërtet, ju jeni popull i paditur. Përgjigja e vetme e popullit të tij ishte: dëbojeni familjen e Lutit prej qytetit tuaj, sepse ata janë njerëz të dlir. Dhe ne i shpëtuam atë dhe familjen e tij, përveç gruas së tij, së cilës i caktuam që të mbetej me të dënuarit. Dhe mbi ta lëshuam breshëri prej gurësh. E sa e të mërshme që ishte ajo breshëri për ata që ishin paralajmëruar. Thuaj, o Muhammed, lëvduar e falenderuar qoft Allahu, dhe shpëtimi qoft për robërit e ti të zgjedhur. Kush është më i mirë, Allahu apo ata që ja shoqërojnë ati në adhurim? A ka më të mirë se ai që ka krijuar qiejt dhe tokën, dhe lëshon për ju nga qielli ujë, me të cilin krijon kopshtet të mrekullueshme? Ju nuk mund t'i bëni pemët të rriten pa këtë ujë. Vall, a ka krahas Allahut zot tjetër? Jo, por ata janë njerëz që i veshin Allahut të barabart me atë. A ka më të mirë se ai që e ka bërë tokën të qëndrueshme, ka bërë në të lumej, ka ngritur në të male, dhe ka bërë midis dy deteve penges të padukshme? Vall, a ka krahas Allahut zot tjetër? Jo, por shumica e tyre janë të paditur. A ka më të mirë se ai që i vjen në ndihmë nevojtarit të këputur, kur i lutet atij që ja largon të keqen dhe ju bën juve trashëgimtar në tokë? Vall, a ka krahas Allahut zot tjetër? Sa pak që reflektoni. A ka më të mirë se ai që ju rrëfen rrugën në errësirat e tokës dhe të detit dhe ju çon errërat si lajmëtare të mëshirës së tij? Vall, a ka krahas Allahut zot tjetër? I lartësuar qoft Allahu dhe i lavdëruar mbi çdo gjë që ja shoqërojnë në adhurim. A ka më të mirë se ai që zë fill krijimin dhe pastaj e ripërsërit atë, që ju jep mjete jetese nga qielli dhe toka? Vall, a ka krahas Allahut zot tjetër? Thuaj, o Muhammed, sillni prova tuaja, nëse ajo që thoni është e vërtet. Thuaj, askush përveç Allahut në qiell apo në tokë nuk i di të fshehtat, dhe as nuk do ta di se kur do të ringjallet. Vall,
a din do pak ata për jetën tjetër. Për kundrazi, ata dyshojnë të, ata janë të verbër ndaj saj. Dhe mohuesit thonë, val, a mos do të ringjallemi ne dhe etërit tan, pasi të jemi bërë dhe? Vërtet, neve dhe etërve tan, na është premtuar kjo qysh më parë, por këto, me gjas, nuk janë tjetër veç se legjenda të popujve të lashtë. Thuaj, udhëtoni në përbot, e shikoni si ka qenë fundi i keqbërësve. Mos u piklo, o Muhammed, për shkak të tyre, dhe mos u ngushto për kurthet e tyre. Ata thonë, kur do të plotësohet ky premtim, nëse ajo që thoni është e vërtet? Thuaj, mbase mund të jetë pas shpinës suaj ajo që doni ta shpejtoni. Në të vërtet, Zoti yt është bamirës i madh i njerëzve, por shumica e tyre nuk janë mirënjohës. Pa dyshim, Zoti yt di atë që fshehin zemrat e tyre dhe atë që e shfaqin haptazi. Ska asgjë të fshehët në qiell dhe në tokë që të mos jetë shënuar në librin e qartë, Leuhi Mahfudh. Një mend, ky Kur'an u tregon bijve të Izraelit shumë nga çështjet për të cilat nuk pajtoheshin, dhe natyrisht është udhërrëfyes dhe mëshirë për besimtarët e vërtet. Nuk ka dyshim se Zoti yt do t'i gjykoj ata drejtësisht. Ai është i plot fuqishmi dhe i gjithdijshmi. Prandaj, mbështetu tek Allahu. Vërtet, ti je në të drejtën e qartë. Sigurisht që ti, Muhammed, nuk mund t'i bësh të vdekurit të dëgjojnë, as nuk mund t'i bësh të shurdhërit të dëgjojnë thirrjen tënde kur të kthejnë shpinën. Ti nuk mundesh t'i nxjerrësh as të verbrit nga humbja e tyre. Ty të dëgjojnë vetëm ata që besojnë shpalljet tona dhe na nënshtrohen ne si musliman. Dhe kur të përmbushet fjala jon kundër tyre, ne do të bëjmë që nga toka të dalë një kafsh e cila do t'u flasë atyre se njerëzit nuk u janë bindur shpalljeve tona. Atë ditë, ne do të tubojmë prej çdo populli nga një grup prej atyre që mohuan shpalljet tona. Ata do të vihen radhë. E kur të vinë, do t'i pyesim: ju, i mohuat shpalljet e mia, ndonë se nuk kishit kur farë njohurie për to? Që është kjo që keni bërë? Dënimi ynë do t'i godas ata për shkak të këqijave që bën, e nuk do të mund të nxjerrin as një fjalë. Val, a nuk shohin ata që ne e kemi bërë natën për pushim, ndërsa ditën për të parë? Një mend, këto janë shenja për besimtarët. Dhe ditën kur të fryhet në sur, do të tmerrohet çdo kush që gjendet në qiej e në tokë, përveç atyre që Allahu nuk dëshiron t'i friksoj. Të gjithë do t'i vinë atij të përulur. Ti i shikon malet e mendon se janë të palëvizshme, por ato do të lëvizin si ret. E till është fuqia e Allahut, i cili ka përsosur çdo gjë. Ai di mirë çdo gjë që bëni ju. Ata që kanë bërë vepra të mira do të kenë shpërblim më të mirë dhe do të jenë të çliruar nga tmerri i asaj dite. Ndërsa ata që kanë bërë vepra të këqija do të hidhen me fytyrë përmbys në zjarr. Ju do të shpërbleheni veç për atë që keni bërë. Thua ju, o Muhammed, unë jam urdhëruar që të adhuroj
vetëm Zotin e këtij qyteti, Mekës, i cili e ka bërë atë të shenjtë dhe të cilit i përket gjithçka. Jam urdhëruar që t'i nënshtrohem atij dhe të këndoj Kur'anin. Kushdo që merr rrugën e drejtë e bën për dobi të vet. Ndërsa atyre që devijojnë, ti thua ju, unë jam vetëm paralajmërues. Dhe thuaj, falenderimi qoftë për Allahun, ai do t'ju atregoj shenjat e tij, e ju do t'i njihni ato. E Zoti yt nuk është i pakujdesshëm ndaj veprave që bëni ju.